Në 20 shkurtin e këtij viti, në kuadër të 2 vjetorit hapjes së qendrës rinore Arka në galerinë Arka Pia, Daniela Cavaja, e cila ka studiuar në Rom për arkitekturë, ka sjell një punim sa interesant por edhe modern, punime të cilat sjellin një pamje të re të hyrjes së Shkodrës, parë në aspektin arkitekturor, duke i sjell këtij qyteti një pamje tjetër me një qendër kulture buzëkufirit ujor. Kjo është një projekt si nga pikpamja arkitektonike është një qendër kulturore, sepse mendoj që në qytetin e Shkodrës është tamam një shërbim që forcon edhe më shumë atë që janë karakteristikat e këtij qyteti dhe mbart edhe një rikualifikim të shumë zonave, hapësirave që lidhin qendrën kulturore me bordin e liçenit. Bëhet fjalë për një projekt shumë dinamik, sepse edhe vetë projektimi përgjatë një bordi liçeni, përgjatë bordit ujor, duhet të jetë një projekt shumë dinamik, sepse uji vetë është një element dinamik që ndryshon në lëvizje, prandaj edhe projekti duke nisur nga frymëzimi i elementeve natyrore të zonës, por edhe nga karakteristikat e qytetit të Shkodrës, merë forma me një loj volumesh, lartësish, me shumë elemente që i përshtaten natyres dhe e respektojnë si ambientin, ashtu edhe ujin dhe gjithë zonën ku këtë projekt ndodhet. E pyetur nëse shpreson që këtë punim të merren konsiderat nga Bashkia e Shkodrës, ajo shprehet. Dhe ishte shumë gjë e bukur, në qoftë se nuk merret parasysh ky projekt, shpresoj që gjithsesi në qytetin e Shkodrës të ketë një zgjim gjithmonë më të madh për sa i përket elementit kulturor të qytetit, sepse në shumë vende të Evropës, në shumë studime që janë bërë, është verifikuar që po të zhvillimi kulturor i një vendi ndikon pastaj si rrjedhoi në zhvillimin ekonomik, në zhvillimin turistik dhe në aspektin social të përgjithshëm të një qyteti. Ky projekt i rikualifikimit të rripit ujor përgjatë liçenit të Shkodrës vendoset brenda një reflektimi të gjerë të raportit midis qendrës urbane dhe kufirit ujor, që për shumë qytete është kthyer në një pikë nisje për zhvillimin urban. Projekti ndërfutet në një pikë shumë strategjike të qytetit, duke përforcuar dialogun dhe raportin e qytetit me liçenin, duke krijuar ambiente në kontakt me ujin dhe natyrën, nga të cilët qytetarët mund të marrin kënaqësi.